Jetoi 122 vjet pinte cigare dhe alkol. Ky është sekreti i jetë gjatësisë së saj. Ajo sfidoi absolutisht gjithçka në jetën e saj dhe përjetoi festimin e ditëlindjes së saj të 122. Imagjinon të jetoni deri në 100 vjeç. Është një vepër e vërtet apo jo? Është me të vërtet një grup elitar njerëzish, pak njerëz në botë jetojnë deri në 100 vjeç e lartë. Edhe Beti nuk ja doli sepse sa po u nda nga jeta në moshën 99 vjeç. Ky grup individësh ka parë shumë gjëra dhe ka kaluar shumë jetë. Shumë histori, shumë prova dhe gabime dhe shumë triumfe. Duhet të ketë në një sekret kur flasim për jetë jashtëzakonisht të gjatë. E po në këtë rast ekziston një sekret kryesor, por ai është mjaft jo konvencional. Do të arrij më vonë. Së pari, duhet të dëgjoni diçka për këtë grua 122 vjeçare dhe zakonet e saj jo të shëndetshme që nuk e penguan ato të mbushte plot 100 vjeç dhe të adoptonte zakonet e shëndetshme ose të ndalonte në një moment. E lindur në Francë në vitin 1875. Ajo jetoi ndërsa Akulla Eiffel po ndërtohej. Kur ishte vetëm 13 vjeç, ajo takua me artistin famkeq Vincent van Gogh dhe i shiti atij lapsa me ngjyra. Ajo e përshkroi atë si një person të pakëndshëm dhe tha se kishte erë alkoli. Ajo filloi të garojë në moshën 85 vjeç. Ajo ngiste biçikletë deri në ditëlindjen e saj të 100. Ajo ishte në fillim në moshën 114 vjeç dhe ishte subjekt i një dokumentari në moshën 120 vjeç. Është interesante se mënyra e saj e tesës nuk ishte kaq shumë e shëndetshme. Ajo pinte duhan që nga mosha 21 vjeç e deri në moshën 117 vjeç. Shpesh pinte porto dhe hante 1 kg çokoladë në javë. Jo vetëm që ajo jetoi më gjatë se çdo burr tjetër i famshëm në kohën e vdekjes së saj, 1997, por ndoshta ka ngrënë më shumë çokoladë se kushdo tjetër që ekziston në ekzistencën njerëzore ndonjëherë. Por cili ka qenë sekreti i jetë gjatësisë së saj? Supozimi është se sekreti qëndron tek çokolata që ajo ka konsumuar. Çokolata moderne është ndoshta krejtësisht e ndryshme nga çokolata e 40 apo 50 viteve më parë. Çokolata tani përmban shumë sheqer dhe vajra të hidrogenizuar. Por kakao e pastër, çokolata e zezë pa përbërës shtesë, është në fakt mjaft e shëndetshme. Kakaoja është e pasur me magnez, hekur, zinc, fosfor, mangan dhe bakër, dhe këto janë minerale që mbështesin shëndetin e zemrës, imunitetin, indin lidhor dhe shumë tepër.